Mbi 750 dërgesa nga Serbia kanë hyrë në Kosovë në pikën kufitare të Merdares vetëm një muaj pas heqjes së embargos nga qeveria e Kosovës. Produktet kryesore të importuara nga Serbia e përkasin industrisë ushqimore dhe ndërtimore. Sipas autoriteteve doganore, punën e ka vështirësuar Serbia që ka përzier ngarkesat nga vendet e treta me ato nga ky shtet, gjë që ndërlikon procedimin në pikën më të madhe kufitare mes vendeve. Embargo u vendos para një viti, ndërsa tashmë me insistimin e Gjermanisë, ky vendim u tërhoq pjesërisht. Në pikat e tjera kufitare është paralajmëruar se do të lejohet importi vetëm kur të sigurohen skanerët, të cilët do t'i ndihmojnë doganën e Kosovës në kontrollin e mallrave në pandërhyrje fizike. Autoritetet gjermane ofruan ndihmë për blerjen e tyre në mënyrë që kjo procedurë të përshpejtohet, pasi sipas tyre ky vendim po shkelte marrëveshjen për tregti të lirë në Evropën Qendrore dhe po rrezikonte pjesëmarrjen në nismat rajonale. Nga qershori deri në dhjetor të vitit të kaluar, kur ishte në fuqi ndalesa e vënë nga qeveria e Kosovës, Serbia eksportoi në tregun e Kosovës mallra me vlerë prej 75 milion eurosh, krahasuar me rreth 240 milion euro, sa ishte vlera në periudhën e njëjtë të vitit 2022.